Kryeministri zgjedhur Redi Rama ka nisur prej orës 17:00 të pasdites në qytetin e Shkodrës mbledhjen me ministrat e propozuar prej tij. Ndryshe nga se ishte përcaktuar më herët për mbledhjen në qytetin e Durrësit, Rama njoftoi për zhvendosjen e mbledhjes në një ambient privat të qytetit të Shkodrës. Në këtë mbledhje të dytë informale dhe pa praninë e medias, diskutohet mbi detyrat dhe prioritetet për 300 ditët e para të qeverisjes. Të gjithë ministrat e propozuar pritet i paraqesin Ramës strategjinë për secilin dikaster. Në mbledhje ku bën pjesë edhe ekipi partnerëve bashkëqeverisës, Televizia Socialiste për Integrim, pritet të diskutojnë edhe çështje të tjera, të cilat lidhen me nivelet e tjera të qeverisjes. Kjo mbledhje e kabinetit të ri konsiderohet informale, pasi është e pamundur të merren vendime deri më datë 12 shtator, datë kjo ku pritet të dekretohet edhe qeveria e majt. Mbledhjen e ditë të parë me kabinetin e ri, kryeministri i zgjedhur e zhvilloi në qytetin e Vlorës. Arsye kjo që me sa duket lidhet me faktin që ky qytet i dha edhe mandatin e tij të parë si deputet. Kjo mbledhje nuk i shpëtoi edhe komenteve të analistëve, të cilët nuk e quanin të drejtë këtë zgjedhje, pasi sipas tyre dukej se kryesocialisti po ndiqte një skenar i cili po nënkuptonte një ndarje veri jug. Pas mbledhjes së parë me kabinetin, analistët i sugjeruan kryesocialistit një mbledhje në qytetin e Shkodrës, gjë që me sa duket u mor parasysh prej tij, duke vendosur që ditën e sotme në orën 17 të niste mbledhjen e tij të dytë në qytetin Verior. Skenari i dy mbledhjeve të para të kabinetit pason lëvizjen e kryesocialistit gjatë ditës përmbyllëse të fushatës, ku brenda pasdites udhëtoi nga Shkodra në Vlorë për t'i drejtuar apelin e fundit shqiptarëve. Ashtu si mbledhja e parë e Vlorës, edhe takimi aktual pritet të zgjas deri në orën të vona të ditës.